Ishmbrojtësi i vllaznis Edmond Doçi ka komentuar rreth situatës së fundit të rezultateve që po kalojnë Kuqeblut. Në një intervistë për Star Plus ai foli për pozicionimin e skuadrës pas plot 9 përballjeve pozitive. Doçi tha se ekipi ka një harmoni të plotë, gjë që ka ndikuar në suksesin e vllaznis në ndeshjet e fundit. Mendoj që vllaznia këtu ndeshjet e fundit ka bërë mirë, por më ajo që më ka pëlqyer më shumë është edhe harmonia në grup, edhe loja se si zhvillohet, sepse duke thënë edhe te cilësia normalisht duke rrit grupi, duke rrit harmonia, rritet edhe cilësia lojtarëve, edhe ajo vetë edhe më në pa. Kështu që këto ndeshjet e fundit mendoj që përveç harmonisë së grupit ka dalë edhe cilësia lojtarëve në pa. Edhe... Në fakt, sipas Doçit, vllaznia është tjetërsuar nga ajo e fillim sezonit, ndërsa mbetet me besimin e plot se titulli është më se i arritshëm. Psikologjia e një skuadre normalisht në sport ka të bëjë shumë, edhe nëse ti si drejtues mundohesh me i marr edhe me rrit psikologjikisht një ekip, edhe mundesh me i marr maksimumin atë ekip, normalisht që ekipi do të ecin, edhe këto e mendoj që e kanë bërë më shumë jetë, pse i kanë dhënë qetësi ekipit, i kanë dhënë ndoshta atë figurën e që duhet me kanë futboll. Mendoj që çatipi edhe po ashtu edhe te Figo janë fikse, janë njerëz që kanë arrit trofej, janë njerëz që kanë fituar edhe normalisht ata njerëz që i kanë fituar trofejt normalisht që dinë me menaxhu edhe ekipin, sepse jo më kot i kanë fituar edhe më përpara. Normalisht aty vllaznia mundet me shpejë edhe me përfituar edhe me dalë edhe kampion. Mendoj që vllaznia është edhe ekip që kur del në finale është ekip i frikshëm, edhe me pas ekipin më do në botë normalisht në finale është ajo që merr maksimumin. Doçi foli edhe për ndeshjen ndaj Egnatias që do të luhet ditën e shtunë. Normalisht Egnatia ka cilësi edhe ka një përmirë, vllaznia nuk duhet me e nënvlerësu Egnatien, por mundet me arrit aty ku duhet, sepse unë nuk e shoh Egnatien ndoshta si ka qenë më përpara të fillimit të dy fazave të para, por nuk janë ajo Egnatia dy fazave të para. Vllaznia ka 9 ndeshje që nuk humbet, Kuqeblut kanë poshtur në kupë Flamurtarin dhe në 8 ndeshje kanë grumbulluar 20 pikë në kampionat.